Ndërmarrjet e ujësjellësit në vend vijojnë të jenë në kolaps dhe kanë rritur nivelin e borxhit ndaj OSHE, duke mos shlyer detyrimet për energjinë. Përgjatë vitit 2022, borxhi është rritur me 2 miliard lekë më shumë, duke arritur deri në muajin dhjetor 14 miliard lekë, thekson revista Monitor, referuar të dhënave të buxhetit faktik të qeverisë për vitin 2022. Por ky borxh i kompanive publike shqiptare pritet të jetë më i lartë nëse do të llogariteshin edhe kamat vonesat. Janë të paktën 5 ndërmarrje ujësjellës kanalizime në vend që kanë detyrimet më të mëdha të energjisë në raport me borxhin total. Ndërmarrja ujësjellës Durrës kryeson në listën e borxheve, duke patur 4.93 miliard lekë detyrime të akumuluara në vite. Pas Durrësit e dyta vjen Vlora me 1.44 miliard lekë, Patosi me 860 milion lekë, Fieri me 770 milion lekë dhe Kavaja me 760 milion lekë. Vetë në dokumentin e qeverisë pranohet dështimi këtyre ujësjellësave, pasi akumulimi i detyrimeve të përpambetura vijon trendin në rritës, kryesisht për shkak të performancës së ulët të shumicës së qeverive të ujësjellësit, thekson Monitor. Për të vijuar shërbime ndaj qytetarëve dhe funksionimin e tyre, këto ujësjellësa në vend janë mbështetur me 360 milion lekë subvencione përgjatë vitit të kaluar. Qeveria prej disa muajsh ka ndërmarrë një reformë ujësjellësat, duke i shkrirë nga 58 në 15 në total, me qëllim final menaxhimin optimal dhe rritjen e performancës së tyre financiare.